Deputetët e televizijës Vetëvendosje kanë mbajtur një konferencë për media në të cilën kanë reaguar pas shpalljes së vendimit të gjykatës kundër planit zhvillimor komunal. Jo më larg se muaj i kaluar është marrë vendimi nga gjykata themelore e Prishtinës për anulimin e vendimit për dhënien e pëlqimit për planin e zhvillimit komunal. Deputeti Enver Haliti thotë se që nga viti 2017 kanë thënë se ky plan po bëhet në mënyrë antiligjore, teksa aludon se brenda 24 orve është marrë pëlqimi nga ministria e më pas është votuar në seancën e kuvendit. Ne qysh në vitin 2017 kemi treguar dhe kemi ngritur zërin që miratimi plan zhvillimor komunal është duke u bërë në mënyrë antiligjore me dokumentet të falsifikuara dhe pëlqimi nga ona në Ministrinë e Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor është bërë duke ndjekur rrugën të klandestine të pushtetit e atëhershëm dhe është siguruar pëlqimi dhe brenda ditës është siguruar, është thirrur seanca e kuvendit komunal dhe është miratuar një plan zhvillimor komunal që tashmë edhe qytetarët e dinë që është një plan jo i mirë, një plan antiligjor që ka degraduar te mase qytetin e Ferizajt dhe janë dhënë leje pa përfillur asnjë kriter në bazë të dokumenteve të planifikimit hapsinor dhe ligjeve që rregullojnë këtë fushë. Kështu që sot komuna Ferizajt është në një situatë tepër të rëndë në aspektin e planifikimit, për shkak se edhe dokumenti kryesor që është që rregullon fushën e planifikimit tashmë është anuluar nga ana e gjykatës themelore në Prishtinë. Ndërkaq deputeti Dimal Basha thot se të gjithë kryesit e këtyre veprave të jashtëligjshme duhet të shkojnë në burg e duhet të marrin përgjegjësi për veprimet e tyre. Këtë ky krim urbanistik pra është miratu, është legjitimu me një plan zhvillimor komunal që gjykata ka dalë sot dhe thotë është i kundërligjshëm. Kështu që kjo na vjen me një konstatim të vetëm. Pra gjykata ka pru vendim, rrjedhimisht kjo i vjen që komplet aktorët që kanë qenë të përfshirë në këtë krim sot do më arrestu. Po prokuroria nuk ka asnjë arsye të vetme, për shkak se ka vendimin e gjykatës, do më arrestu prej njerëzve në fillim aty që kanë shku në ministri dhe kanë miratuar mbrana ditës një dokument 300 faqesh, edhe ata të kuvendit komunal, po edhe zyrtarët mbrana komunës së Ferizajt që kanë qenë përfshim. Pra prokuroria nuk duhet me pritë do më arrestu të gjithë aktorët që sot i vujnë pasojat ne si qytet. Akuzat e vetëvendosjes i ka kundërshtuar nën kryetari komunës e ish drejtori urbanizmit Lulzem Alio. Na nuk kemi njoftim prej as për ministrisë as për gjykatës për një vendim tillë që ka marrë gjykata themelore në Prishtinë. E para. E dyta, unë e pash që këta e kanë bërë një keq kuptim ose një keq interpretim qëllimshëm të vendimit të gjykatës. Gjykata pas ka marrë vendim në procedurat administrative. Domthonë e pas ka anulu një pëlqim që ka qenë prej ministrisë me qëllim që plani zhvillimor komunal me dal me pas drejt me qitë në kuvend edhe me u miratu. Do më thonë, vendimi i gjykatës nuk e kontestën për gjykën, po e kontestën procedurën administrative. Dhe kjo është një dallim i madh. Me sot di unë, ky pëlqim është atakuar edhe më herët, edhe në kohën kur ne kemi qenë në opozitë dhe këta aktorët e vetëvendosjes e dinë që unë kam qenë një prej luftarëve më të mëdhaj kundër miratimit këtij plani, këtij dokumenti të planifikimit. Por asnjë dokument, asnjë vendim gjykate, asnjë vendim të ministrisë nuk ka qenë që na nuk duhet me zbatu planin zhvillimor komunal. Plani zhvillimor komunal i Ferizajt është në fuqi prej shtaturit të vitit 2017. Në janar ose shkurt të vitit 2018, na si kuvend me propozimin tim kemi marrë vendim në kuvend për me përmirësu gabimet teknike të planit zhvillimor komunal dhe ministeria atë hap e ka konsideruar që është i paligjshëm dhe nuk na ka leju. Domethënë, situata është shumë e qartë. Plani zhvillimor, madje edhe pas këtij vendimi të gjykatës, plani zhvillimor komunal mbetet në fuqi.